Protestuna ndaj grave vazhdon të jetë sfiduese në Kosovë, ngjashëm madje edhe shumë e shprehur në Ferizaj. Ndonse janë organizuar shumë tryeza e diskutime, nuk është gjetur ndonjë faktor sepse po dhunohen apo vriten gratë. Zëdhënësi policisë rajonale në Ferizaj, Kanun Veseli, ka treguar se në vjetor janë raportuar 3 raste të dhunës, ku viktimat janë femra, teksa në nëntor janë raportuar 15 raste, shifër kjo me ullës se shifra e muajit nëntor të vitit 2022. Në policinë rajonale të Ferizajt janë raportuar gjithsej 3 raste të dhunës në familje, në vetëm prej datës 11 deri me 17 vjetor, ndërsa 3 persona të pas intervistimit të policis përshkak se kanë shkaktuar dhun familje, 3 personat me vendim të prokurorisë janë liruar në procedurë të rregullt hetimore. Policia rajonale Ferizajt rastet e dhunës familje i ka trajtuar në mënyrë profesionale nga policë primarë cilët janë në secilin stacion të policisë dhe kujdestarojnë 24 orë, ndërkaq edhe nga hetus rehenal që e imbikqyni të gjitha rastet në nivel rehenal. Policia apelon të qytetarët që rastet e dhunës familje tjera raportojnë polici, policia dhe të reagojnë më njëherë, janë numrat kujdestarë 192 apo në aplikacionin digital lajmëro polici, ndërsa nëse i referohemi muajt nëntor të vitit 2023, janë 15 raste të dhunës familje që janë raportuar në rajonin e Ferizaj, për dallim me muajin nëntor të vitit të kaluar që janë 25 raste të dhunës familje, apo një zbritje prej minus 40%. Stacionet që më së shumë të raportojnë dhunën familje janë prim stacioni i policisë në Ferizaj, ku janë 9 raste, në Kaçanek 2 raste, në Shtime 2 raste dhe në Antelezi 2 raste. Viktima të dhunës në familje janë për muaj nëntor 2023 kanë qenë 12 femra, ndërsa meshkuj ka qenë 3 raste. Mësë shumë ti ka pas dhunë fizike 8 raste dhe dhunë psikike 7 raste. Arbenita Topalli ish aktiviste për të drejtat e grave, për dhunën ndaj tyre tha se faji është e shoqëria patriarkale që nuk i njeh të drejtat e gruas. Tutje tha se grat janë të rrezikuara çdo kund. Ka pas një kohë gjatë që kemi qenë aktiviste, një grup i grave në Ferizaj që tonë kohën e kemi ngrit zonin për drejtat e grave dhe kundër dhunës së tyre. Realisht të më drejtën kjo kam përshtypjen që sa më shumë që reagojmë gratë, sa më shumë që vedisohen gratë për drejtat e tyne, aq më tepër është duke u rritur edhe dhuna ndaj tyne, për shkak që ma merë mendja që kjo shoqëni patriarkale nuk arrin ta pranoj që gruaja ka drejtën e saj për shkollim, ka drejtën e saj për punë, edhe ka drejtën e saj që t'jetoj një jetë të dinitetshme, ashtu si që ajo e donë ose e dëshiron. Fatkeqësisht, problemi më i madh që dhuna në familje është duke eskaluar dhe duke shkuar deri tek vrasja e tyre, edhe me gjakftësi, edhe njerëzit që jetojnë e bashkëjetojnë me to, pa pikë ndërgjegje i vrasin ato edhe nuk kanë mëshirë as pak. Është shqetësuese, për arsye që jemi të rrezikuara çdo ditë, ke vajza të reja që çdo ditë lexojnë lajme të cilat janë ose dhuna në familje, ose në ngacmimet në rrugë, ose në shkollë. Janë dukuri që janë në rritje, janë duke u shprehur shumë, edhe menoj që fatkeqësisht kjo e ndikon negativisht në shoqëni në përgjithësi. Unë mendoj që institucionet nuk është mjaftueshme të dalin me fushata, si që kanë dalë për shembull në këtë vit, qash me dit për me imbështet gratë edhe për me luftu dhunën ndaj tyre, po unë mendoj që ato duhet me bo shumë a shumë, me siguru gratë, me investu të gratë për shkollim, për arsimim edhe normalisht edhe për punësimin e tyne, edhe pse jo të mos ndërtohen qendrat të cilat janë qendra që do të shërbejnë për strehimin e tyre edhe normalisht për të rinisur një jetë të re. Dhuna në familje është e vazhdueshme edhe për tjetra në arsye që gratë nuk kanë ku të shkojnë.
grat nuk kanë një vend tjetër, një stres tjetër ku të shkojnë dhe janë të detyruara që ta pranojnë ndonjëherë edhe në hishtje dhunën që e përballen çdo ditë.